e bukur, me plot personalitet, po. Është një gjë si të përshkruash një vajzë, një hap përpara se të bëhet psikopat. Premiera e komedisë Vdis duke qeshur çeli natën e parë të festivalit mbarkombëtar të komedisë Coco Fest që zhvillohet si çdo vit në Korçë. Po dëgjova edhe një herë, emrin Bobi në këtë shtëpi, unë do të vras veten. Po. Ma! Po të po nuk e kisha dëgjuar ndonjëherë këtë emër, po. Vepra e autorit Paul Eliot me regji nga Ilir Bokshi, i cili vjen për herë të dytë në teatrin Anton Zako Çajupi të Korçës, bëri bashkë aktorët e njohur Zamira Kita, Luiza Giovanni, Olta Daku e të tjerë, të cilët përcollën një mesazh të fortë për jetën në këtë periudhë pandemie. Nisi Coco Fest është një fest teatrore për gjithë artistët, për gjithë publikun e Korçës dhe për shumë të tjerë që kanë marrë paketat për të ndjekur të shtata shfaqjet. Nesër do të jetë Kosova, është teatri Ferizajt, më pas do të vazhdojë teatri Petro Marko Vlorë, do të kemi teatrin Kombëtar të Tiranës, do të kemi teatrin Aleksandër Mojsiu të Durrësit dhe do ta mbyll teatri i Metropolit që ka qenë fitues i Coco Fest i disa çmimeve në vitin që shkoi. Vetëm qeshim edhe të vazhdojmë jetën edhe vazhdojmë të luajmë për jetën. Sepse kemi ardhur në një kohë që po na ikin njerëz edhe po për shkak pandemisë. Mesazhi është që duhet ta jetojmë jetën në maksimumin e vet. Nuk duhet të humbim as edhe një sekond, as edhe një minutë, sepse jeta është shumë e shtrenjtë dhe duhet me patjetër të vlerësojmë edhe momentet e vogla dhe miqësitë. Se e di që mbrapa krave kështu që kanë pianet. Jo. Shfaqjet e përzgjedhura në Coco Fest me pjesëmarrjen e 7 trupave teatrore zhvillohen në ambientet e brendshme të teatrit Anton Zako Çajupi për 7 net, por për shkak të pandemisë organizatorët kanë reduktuar publikun duke respektuar masat anti-Covid.